Judoja vazhdon të jetë sporti më i suksesshëm i Kosovës në arenën ndërkombëtare. Pas të artës së Majlinda Kelmendi dhe medalje së argjendit të Nora Gjakovës, erdi radha e bronzit të Loriana Kukës në lojrat europiane të Minskut që ka nisur këtë muaj. Sportistja e delegacionit kosovar në çerek finale u mposht nga holandezja Guste Steenhuis, duke humbur mundësinë të synonte medaljen e arit, por nuk u dorëzua. Kuka ishte këmbgulse në tentativën për shkallën më të ulët të podiumit në kategorinë deri në 78 kg. Ajo fitoi të drejtën për të luftuar për bronzin, duke mposhtur gjermanen Ana Maria, ndërsa në sfidën e fundit Loriana Kuka arriti të fitoi me gjermanen tjetër Luize Malzan. Në një duel të fort duke hedhur në 2:22 sekonda para mbylljes së kohës së rregullt. Për Kosovën kjo ishte medalja e tretë në lojrat europiane në Bielorusi. Në ditën e parë të garave, Majlinda Kelmendi kishte fituar medaljen e artë, ndërsa Nora Gjakova të argjendit.